Jo, besoj nuk do e kem problem, sepse babai dhe bashkorti i nusës time, babai i fëmijëve dhe babai i tyre do është i orientuar në një fushat pozitiviste. Kështu që nuk mendoj se edhe kundërshtarët e tjerë do merren me problemet familjare. Okej, okej. Jo, sepse unë jam i përfshirë në një fushat pozitive. Unë do. Okej. Okej, jo me këto, okej. Ta vetëm përgjigje, vetëm